Tre fëmijë tim të familjes Buza në fshatin Maç të vogël në Kruj e kanë përjetuar ndryshe nga fëmijët e tjerë fillimin e vitit të ri shkollor. Mungesa kushteve ekonomike dhe tekseve shkollore për këta tre fëmijë tim ka shqetësuar komunitetin, ndërkohë që Myftinia Krujës ka marrë iniciativën për të ndihmuar sadopak. Miftiu Muharrem Verana në bashkëpunim me komunitetin ka siguruar të ardhurat e nevojshme për këta fëmijë. Në shtëpinë e tyre përveç tekseve shkollore janë dërguar dhe ndihma të tjera materiale. Të tre fëmijët jetojnë vetëm me 6000 lekë të reja nga pensioni të atit të tyre. Ndërhyrja e Miftinisë Krujës dhe komunitetit zonës ka bërë që të tre fëmijët e familjes Buza të bashkohen normalisht bashkëmoshatarëve të tyre në shkollë. Ne zgjodhëm sot familjen Buza në fshatin Mazhe e Vogël. Mendoj që të ndajmë disa minuta dhe qaste me këto fëmijë jetim, që i mungon përgdhelja e babaj tyre. Mendojmë që t'i gjenim i pranë me vesh mbathje, me libra, me ushqime, gjë e cilë do vazhdoj gjatë gjithë vitit. Unë i uroj këto fëmijë suksese në shkollë. Unë falenderoj Muharrem Vranën që na solli librat, ushqimet, veshmbathjet dhe gjithçka që për sot ditën e parë të shkollës. Si kjo familje ka dhe shumë të tjera në zonat të ndryshme rurale të Krujës, familje këto që kanë nevojë për më shumë solidaritet.